Përshëndetje, po takohemi prapë me një emision tjetër, It's My Love. Është emisioni dytë i kësaj jave, e dini që mbron ka dalë një takim, takim i cili është zgjedh në emisionin e kaluar. Një nga dy takimet, ky është takimin mes Saides dhe Adhurimit. Të gjithë ju që e keni pa, e dini se për çka po flasim, ju që se keni pa, do ta shohim për 10 sekonda një pjesë të këtij takimi, si dhe linkun ku mund ta kërkoni. E pastaj do ta shihni që gjatë këtij emisioni do të flasim dhe të analizojmë këtë takim. Çka pat, çka s'pat. Takimi është bërë në kafeterinë Mykonos në Prishtinë këtu, afër rrugës C, një kafeteri e re shumë e bukur, shumë e mirë, cilët na kanë mikprit në mënyrë të veçantë. Faleminderit Mykonos. Shkojmë pak me linkun. Wow. Përshëndetje Saide. Si je? Si je? Mirë. Mirë, faleminderit. Kilometrat e gjata? Po, i kam pak. Okej. Ti si ke kilometrat? Të shkurta. Mirë, mirë. Mirë. Shumë problem. Jam të pritë gjysore. E patë pra gjithë ju që i përcel një emisionet tona në YouTube dhe mundi me i kërku me i gjithë, mund të aboni subscribe kanalin ton First Channel, e lypni një YouTube First Channel, edhe momentin që aboni subscribe e keni edhe një zile aty ku mundi me e bo që me e shtyp në mënyrë që çdo video të e që do të angarkojmë që ju vje një lejmëm, një notifikim që kemi video të reja. E na video të reja kemi gati çdo ditë. Antigon, përshëndetje si e? Mirë jam Balan. Gëzohem. Dash? Mirë, bukur. Si e, mirë. Çka po mendon Dash? Çka po mendoj unë? Po, për takimin a? Po, jo, më për takim, më do kusht ai stoteli, momenti kur ka zbuluar urekën. Isha tu menu për takimin. Ah, okay, për takimin. Ju pas ka derdh uji. E ureka. Po, po, për takimi ishtë të me në. Në ka, të adem. Kështë Eureka, po? Kush? Eureka. Eureka, ja. Po, në gjuën e vjetër atë herë shkencëtorit, ka thonë Eureka. E kërë ka gjithë zbulimin se masa, nëse do me masën e një trupit shregullt, për mes ujit, zbulon që për aqë sa masë futën ujë, qaqë ujë derë dhe t'jashtë. Dhe më thonë zhvendosër. Edhe në momentin që zbulon këta, u konë t'u lasë, e zbulon trupin e vetë, atë e hesë, oma shumë që përsharoj po delë. Edhe për gëzimin që e ka bo zbulimin, pisket e gjeta e ureka, në të vakt, në të gjuhë në atë ndë. Eureka, eureka, ama për gëzimin që ka zbulu, dalmi u kalzu atë ndëve shokët dhe shkenstarve, në për Romë, anë Greqia, ku konë, diku, ku konë, i zëtë diku, vrapë culak. Culak e diqka, është lakë veqë. Pibas, edhe të Eureka, gjeta, gjeta. Po, u konë që shtu të menu si ti, në dva. Interesant. Interesant. Shumë interesant. Të Eureka. Djemë i Roma, përshëndetje, si e një sëtë? Mi e përshëndetje. Si, vërdë. Adoro, e kënë dëgju e Eureken, po, e din? Po, nuk është shumë dëgju shumë. A, se kënë dëgju, okej. Eureka kanë qenë për para dhe gazeta kështot enigmat dhe gjeta dhe me gjithë. Eureka, që tha dhërimit Eureka, po në mënyova si ka të bëj Eureka, EU, Evropa dhe Reka, Reka Evropës. Aha, edhe ajo mund me të lukon. Po dhe më Eureka... Eureka është së Shqip, Eureka. Simboli shkenstarve, gjeta dhe me kërë gjeta së gjithë. Në vajza sini? Bukur? Bukur. Si pa rrini që të shkëlqeni gjithmonë kështu? Nga agonita. A, nga agonita, me ndova që vetjini të bukra. Edhe vetjini të bukra. Edhe vetjini të bukra. Atëherë falenderojmë shumë agonita herë. Salonin më të bukur në fushë Kosovë, dy vajzat mrekullueshme të cilat gjithmonë me durët e tyre të arta, bojnë frizura, modelet flokëve, hair extension specialiste, make-up edhe gjitha senet qka i nimojnë i femnës për një event më dokë më bukur, bojnë agonita herë në fushë Kosovë. Faleminderit Agonita. Sigurisht dhe përveshje për vajzat cilat dojnë me u vesh këtu në emision, e ka marrë për sipër edhe për kujdeset online store është Saide Store,
një dyqan i cili online e shihni këtu linkun, mundi me pa dhe gjoni gjitha modelet e rrobave për femrat të cilat gjithmonë janë në hap me moden, ashtu njëjtë sikur që është në hap me moden Moda City. Apo në Ferizaj dhe në Fush Kosovë me dy lokalet e tyre fantastike, gjithmonë me teshat matreja, ju thash që dje ka ardhur malli i gjithë natën kena bajt me kandidat pi kamionit. Të pru mall, përboj majgore, po, mundi me shku me këshyrë, po qëpse s'keni ko, mundi me hi online, edhe ja u bijin me post të shpia, qka do që të zgedhni. Pra, dhe ju që dëni me qelë butika, zdini ku mi marë mallin, këta ju furnizojnë edhe me shumicë, pa im dhejet Moda City. Adoro Style. Dugoj, butik, për aksesor, për gjanat bukra, për sene speciale, çanta, ordore, syza djeli, roba, kapela, sene unikate, të gjitha markat e brendeve botnor. Jënë 38 shtete mujnë me ta pruqëf se porësit online, në 38 shtete të botës ja u bijin me post, jënë dishka shumë kualitet, shumë dveçanta, po ishini disa fotografi këtu, po mundi me i pase në faqen e tyre, apo mundini me i pa edhe në dyqan aty, special shkoni të Adoro Style, edhe në Pejton qëtu, nga Pejtoni, po ishtin adini ka Pejtoni për Baller Fajzen Bankës, edhe ishini ka gjithë shka sanat ma special. Falim dirët Adoro Style. Estetik gjendet për ballë postës madhe me shtemi këtu në Prishtinë, është një qendër estetike e cila merret me çka, po me bukurim pra. Aty mund të merrni të gjitha shërbimet estetike, duke ja filluar prej më thjeshtave deri ato të cilat tashmë janë të reja në treg, si Endolift e shumë sene tjera. Endolift është njëra prej tretmoneve e cila pozavendëson kirurgjinë kokëve të fundit, kirurgjia plastike më duket papa, edhe terminet e juja mundën mi bo në Instagram. Sa e që me i përmendim kompani cilat na supportojnë, ishini linkat aty, mundi me i bo edhe follow, po edhe me këqyrë për mes atyre linkave për gjitha produktet e tyre. Tash ka njës eja, ka njës me mra flokta? Jo, jo, mirje. Dhe gjo, Allah ka njës firma, kështu më lëmë, të ta bënë me nga bo reklam, më ardhë, më ndrejsh flokta na, mi mjellë. Nga shtaj mjell e vish për atër të reklamës. Një 1500 fije. 1500 në dyjnë, ha? Tut në njëherë, njëherë do me mjell hundë. Që e zeshtë? Kur shojnë gjinë, jam e thonë në rronë, hun lesh shojnë, ta. Hun lesh i mjellën, po... Në po, ha? Dash? Hehehe, dash. Ka se gjumë. Dash i s'ka nevoj. Nuk është qelen hunë. A je qelen huna? Po. Hunë. Ja, unë prej. Ja, sërëzisht ju të shkajnit fort, ju nuk dini shka është unë leshi. Unë leshi në mujnë mi ditëve që ata doptë. Kur të qesin humë në buzën tokë, ba, atër jashre e leshi në humë, sa dhe thu, që unë leshi që kjo. Që ka humë. Dhe me thonë që kjo është, prej aty është Adoro, majnë manë. Pa i që bjenë unë leshi, dije që nuk je mirë. Jenë pozitë. Full leshi kam po më pengojnë. Pa lakmushme, pa lakmushme. Qka mendojmë për takimin, një takim që më duk që ma në fund të djemëtë dhe vajzat ka nisë në për takime me full pak ma sërëzisht, jo veç për meme ose për, ma së ta thamë, për më ranë sy për video, po ka ma bete konkrete. Qashtu më duk s'paku në ma betin e sajdes dhe të adhurimit, për ma shumë, japim fjallin analistës Ndigona. Takimi e Valon më ka bo për shtypje nivelli seriositeti gjithësi, po më ka bo për shtypje edhe për një gjatë tjetër, se më ka dokë që përfundimisht e kemi arrit që kandidat me zvete me tentu me u njoftë pak ma shumë. Ka qenë një takimi cili mund të pretendoj me qenë ose me vazhdu në diçka pak ma shumë, një takimi cili sido që të jetë mundet me u përsërit edhe në këta rrethana, po edhe rrethana ma të theksume ose ma të ngjeshura, mu ka dukë që të doja një shumë komod, mu ka dukë që për herë të parë adhurimin e kam patë butë, një takim, kështë asë në defanziv, asë në fanziv, në të zisi si në mesë,
e kam pas Aidin e cila ka qenë pak e befasume me adhurimin. Edhe i ka thyat të paragjykimet që i ka pas për kandidatët këto. Duke a dha një shans, edhe unë mendoj që se cili pineve kena vlera mrena vetes, këjtë mbaret se sa është dikush tjetër në gjendje me nej shpërfaq, ne jemi pasqyrat e ati që kemi përball. Nëse dikush përball jep energji negative, normalisht i kam ju reflektu ajo, edhe më ka pëlqy se e kanë kriju sa do pak një raport edhe besoj që e kanë kriju një raport shnosht. Një busqeshja e gëzushme prej adhurimit, i pëlqej analiza, dhe një busqeshja e qëndishme prej... E, apë në një amit. Një se kuptove raport? Të shëndosht. A, oke, në regu. Healthy. E kuptove? Se din asë anglishtën. Kina po më kundështarë ma ndikonë... Kjo është problemi që një pozitivitet. Po më të gjithë, pa problem, po. Okej, ndëgjani. Dash. Po e marrë dhe analizën tone, po ta pytja me për Antigonën. Çfarë paragjykimi ka pas sa ideja? Gjatë gjithë kohës, këtu në studio e kam pa që nuk ka dhënë në interesim për në njënin për djemve, edhe kur e ka zgjedh, adhurimin e ka zgjedh, ashtu që he mo të aprovoj, atë përshtypje më ka dhënë. Sa ideja është dem, në horoskop edhe një dem është gjithmonë i sigurt në se cilin pozit që arrin donë me e bon jetë e shof që ajo ka dasht me këtë takim pak me e amortizu situatën me adorën duke mos qenë e sigurt me dalë me adorën jo pse mund të ndodhë diçka për mos me i dhonë zjarë shumë njënës prej relacioneve edhe duke amortizu emocionin mërëna djembe. Përgjithsi, edhe në takime që i kam pas me Saiden, ajo është për herë të parë në një emision këtu në Kosovë, edhe nuk ka qenë shumë e sigurt që kam e mujt me qenë e knaqën me atë se si këtu bëhen takimet e ka kuptu dalimin mes asaj se se punojmë na dhe punojnë tjertë. Mu dukë që sot ka fillu me i pëlqy se si punojmë na. Edhe qka e pash, për shantë, njëna përgjigje ka qenë shumë interesant, kërë ja bën pyytjen për vojët e kalume, thot po unë e merë me dhoni përgjigje ashtu televizive dhe thot, jo prit, po të kalzoj drejten. Do të thot ka vendos me u dhonë, paka shumë. Po, demat nuk rajnë, më përgjithsi demat nuk rajnë, demat janë njerëzit ma stabil që i kemi, njerëzit ma lojal që i kemi, edhe po janë shumë fështirë me u bo për vete. Kur të e bon për vete një dem, atëre ke kry punën për tonë jetën. Sa kile i ki? Sa kile? Pa? 61. Sa je gjatë? 72. 172. Moshën? 20... Putin e parë? Ashtu rrejt, ashtu rrejt, ashtu rrejt. Vesh do është ta me thonë që tha demat nuk rrejnë. Po të apisë shajsen. Për asë nevoje që ndalët rrimë... Pa, do është ta me zonën rrënë, se tha nuk rrënë dema. Jo, nuk rrënë. Nuk rrënë. Peshorët? E vërtet. Jam shumë e drejtë për drejtë. Peshorja mundet me të dhënë një përgjigje diplomatike që si bjen asa në jasë knej. Po. Rrënë ka njerë, se se motë jo. Jo, me rrejtë jo, po asa në jasë knej, s'ka përgjigje. Njështë të cilit nuk dojnë me rrejtë, i bishnojnë të vërtetës. Që zdo me thonë që po rrejnë, vish me smishka këtu tjetëri të dhimë. Më pasan përshori kur i drejtë, do, a? Tja? Analizë, po. Ka njërë. Gjitha. Dhe ti qëtë në vakë, këtë semër. Dash, për takimin? Po. Për bajnë një analizit shkurt, jeshtë më gjatë, se s'pa marrë më nëtë që ka hapsirë me folë shumë. Pse? Po se adhurimi dhe më thonë e ka një pëlqim për Saidin është vrejet, apo këpëtan, po nuk ka vetë besim që Saida më me pas në pëlqim për adhurimin. Adin edhe në basë besedet ka o zhvillejke. Te Saida, onë me sa e posh, takimi mu dokë
ta kem kalu, sa po kupton. Po e... thon këtë term i ri, ta kem, dhe, nuk o ta kem familjar dashur. Jo, jo, kjo kalus, jo kalus me kalu, apo dhe. Po kalus i bjen me kalu prej ran, apo dhe. Me do më ran me ndryshu. Nuk është se pat diçka. Si nuk. Ma shumë gjithë se takimi kështu takimi mirë, takimi. A pse duhet me qen gjithmonë dashje invaziv në dashni? Ti qito nuk e kupton. Po. Ti po mendon që njeriu duhet në takimin e tretë me i kry gjitha muhabetet. Je shumë invaziv. Njerëzit, ton njerëzit, mundohen me kuptu sa ma shumë pi anës tjetër që mi a leju vetës me ranë dashni. Po... Kurse ti me ndonë që njeriu bjen dashni e mas një njoftohet. Andigon, nëse për shumë mund është një pëlqemi i njajt ose i përbashkët, po, Adhurimi dhe Saida, i bjen që e kanë pëlqimin paka shumë si të njajt, zhvillohet një biset tjetër. E, dhe më thonë, kanë mungu ato. I shumë pak interesje u vrejke, dhe më thonë, aja që... Edhe pse thash, shumë e vërtit që Adhurimi ka një pëlqim, po s'ka vetë besim që, okej, okay, bajke një takim, po edhe kjo u vrejke se takim hajt, se s'ka kur gjë, dhe më. Te aja më u vrejke që kalus, unë s'po di që shme, thash, s'mun ma shumë me pas ato edhe nuk më dyshu, nuk dyshuot. S'ku me thonë, po pres takimin e tretë, po pres takimin e katërt se do të ndryshon diçka. S'ka më ndryshuar kurrë. Më fal, lutem dash, se unë nuk ato ka do këtu i pasigurt ose pa jo adhurimi. Adhurimi? Jo. Jo, mirë, pe bën pyetjen. Po pra se për adhurimin ta. Po do mirë. Mu adhurimi më duk shumë i lirshëm, edhe më duk shumë i përgatitur në takim për me mua. Tani, edhe ato pasigurit dhe i ka, nuk është se nuk i ka. Po une nuk e di cili burr del në takim për herë të parë me një femën i sigurt. Po, po, duke qenë këtu dhe duke më parë, e di dhe veç shumë e vështirë dhe për qenë dhe i sigurt, e kupton? Une me bo me marrë një moshku në takim i sigurt që ka me mëzonë mu, a je fitën dyshin me të parën. Ma më ka... Nësoj i shpet ka dhe? Si? Po se vret në emocion, as emocion s'ko, se, apo këpëton, në emocion vret... Nëse ti kështë vjen me qash ego që une jam i sigur që ti keme qene jemja, a je hupat femen? Po jo, mund me ndodhë që edhe ki emocion e trona, nuk mund mu shprej... Pasi po shumë kam pëlqim shumë mal, jo. Po nuk mund mu shprej edhe let. Kur djem... A kjo është u shprej ke... Më falj, kur djem të kajm pak emocion, pak frikë që ka po thojnë, pak po, hezitim mos po e lëndon anën tjetër po, vajzave i pëlqen se thot kjo është kujdes. Po kjo s'më në bato, se s'ka vetë besim. Bashë kësha vetë dashnurin, që ka posë kjo një takim me një femen? E kështë vetë? Fu, isha ko shumë kryshtore që... Kom posë takime, së... Po, ma herët, s'po fulit që tash, ma herët. Ska më në takime kështu, në përshemull... Po, me një shu që shakë. Në se më lutë, apo kuptën? Në se më najkosh vjenë më thotë, apo se si thamë më në... Po, dash, se baje do, se më të momentin, o dash, në gëmë, vishpa. Momentin se sa i gjatë ta që këm një menim pak më të mirë. Më ka ndryshu menimi i vetë, do më thonë... Po, si përsën, është e vërtet. Okej. E në gjëvon, po si përsën. Po shëtë diçka pak më të veçantë të tre. Unë tash s'moj me fitu sigurinë pak e të porë. Qërë, si e unë të ty si adhurim, njëjtë japë të fjallë të njëjtë. Unë mëj me konë... Jeni përsën që e konë pak ma i, do më thonë, temperament, e ta është këndryshu, jemi përsën ma i mirë. Unë të thamë njëjtë fjallë të asona, edhe si ma shkull. I sigur mëj me konë veç për vete, edhe për njësit që i kam rëna vetës. A mundet më të bo, për shemë, nëse e shef edhe ti, në rrasi si silët ajo këto më s'gjenë, nëse for me nëjtë djallë këto, edhe pegë të stipë edhe ajo tuhe. Vorët me kohën e shëllësanët. Besimi kriot me kohën, tash. Besimi kriot me kohën. Nëse e kini vajzë për balë, që së shumë në basë kategorijës për fullë, në të aspektin, e dyshën që së është shumë e bukur, ma mërmenja që e ja përfitoj zemrën, po, a mo ti paka shumë këtu vreshë që hisën i përfitoj zemrën e sana. Nuk pe krasën vetë vetën, edhe pse një moshku mirë të antigona, Vorë më shkoj kus do me ulë vetëm para një femre se moshë gjithmonë ka vlera, pa më pasysh gjatësia apo shka a më thotë pra. Sa ula vetëm në bajka, si po thënë. Ju kam na më vlerën bën, a moshkulli do të patjetër me kohë. Gjithmonë ka vlera, po. Unë para një femre, a jam më i keq. Çdo njerëz ka vlera. Nuk po lidh unë do të vlerësoj vetën.
Po, une nuk e di, djema ju ka ndodh, juve me dalë për herë të pasë, ta kemë me një vajtë, me qenë sigurt, dhe ajo kamera. Jo, du të më honi sigurt. Une e thashtë dhe një diçka merët, nëse une e shofë një femën se si silët me djemë tjerë, ose e shofë një femën si full me një tjetër, atëherë edhe mu më hupa i thamë ati shkëve. Po, atëherë nuk e pranon takimin. S'kam shofë. Atëherë nuk e pranon takimin. Mbarëm nga sjellja asaj qikës, se si silët, qa bon. Nëse unë e shoh që ka saherë, komunikim me mua, se saherë shikim me mua, se saherë diçka, atëherë di unë që jam... Jo shumë i vërtet, shumë i sigurt. Po e di që jam pëlqimet e sajna ose diçka që moj me luftu, jam i sigurt, moj me marrë hapë, moj me njësta jo. Vetëm pak, kur e pyeti qa banë thambrena ditës, nuk ishë interesu nga me zxotë, mu interesu me thonë qa banë, me ndoj për vetin, nuk është që sa të pak njëre të rëgëmbre vetë vetën që abamena ditës, apo këpëtër? Bire thuj, shkojnë studio, munduna me nëzirë një muzikë, punin njëra me këta, njëra do. Jo, e farë përgjigje është asë... Po, s'kës bazan, ta shkës të mrejnë, kam biznes, kem kam milion, atë... Po, të mundur me gjithë që po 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 Që shi delti një femë që pala e kusë, që banë ti kur gjë, që fa interesi me pas fena për ty kur ti s'banë kur gjë? Po s'banë kur gjë, unë ashtë atë jollit ti të ashtë. Banë, jo vrej, thë kom qenë, unë e shkojmë fitness. Shkojmë fitness, kulli vetë me vete, ajo është të mirë. Shkojmë studio, ajo është studio, gjithë qysh biznes, me po, të po këtej. Po, ke qika, kupte që studio të muzikë, së në studio në luftë të shkojmë. Edhe së të pak, emisionit e abe në mundësi me reklamua dhe vetë vetën, profesionin që e kia, po më dëna jo. Me pa njerëz, me të rëfu njerëz. Po këtës që morë për biznes, dashtër jam morë me gjithë femën. Jam morë femën me gjithë. Po së do më thonë që mund është me gjithë femën vështu, mund është për mes zbulimit të vetë vetës me gjithë femën edhe jashtë. Malë që po nësë që jam hi këtu kom kalëzu që mirë na me muzikë, se kom shefa të samë. Po ma asë i përshtypje dhe femën se jashtë nuk i lentin nëse i thu me qka mirë na në studio. Se te përshtypje për kërgan heq asë për vete. Dashnori e të full shumë pa lidhe që tash, serëzë. Lena me të lezar, dhe. Jo, dashnori nuk është të full pa lidhe, dashnori ka për dhe ty më analizu, edhe është shumë i sukseshëm, edhe është shumë i mirë në detyrën që ju ka afru. Nuk full pa lidhe. Me konë qatë që sigur në vete nuk e ke shkru, valë. Dashnori është të tas figu, dashnori shumë mirë që e shkruun. Kretar të shteteve, kretar të shteteve, kërë morin funën me përgjithsi, shkruin pika qkurta, për shka kanë me full që mos marru. Kjo është një shaj e përgjithsisë që bëndoshi, ta keni të kjartë. Doshi në merë një vishë pëso është djallë i shëshnushë me gjithë dhe merë një gjithë mund gjatë emisionit guximin edhe iniciativën gjithë mja këthi fjallë. Jo, jo. Për kundra zi me Antigonën. Pastatojmë i gjithë. Po, po. Shumë i ca, pak i ca di jambe mundesh me thonë. Nështë këta i fjallë, unë jam... Po, rrimër e burë, po ti në misionin e kalun e që unë kom ki pas probleme me të tjere, ju ki drejtu dashit, po... Unë jo kom drejtu se... Po, po, ju ki drejtu dashit, po me sëmë thuj jo të gjithë, që jemi njështë që kemi pa këto. Jo veç ju ki drejtu këti, të jarë dhe këtu mu ki drejtu mu, si mu konë në e farbosi, ja përde. Po, mirë, po me sëmë thuj një jo jo. Këtë e sa në që na bohem kështë e si... Kime pak i jo të humë edhe tash të zërri... A, po këptojnë. Ti tërsan që na dojmë ka i herë me i qëtësu situatat që... Po mirë që të po drejtu ti, pëse s'tu mirë më ki drejtu mu? Urna? Pëse s'tu mirë që mu ki drejtu mu? Në kam valen se... Nuk jam unë... Njërë civilizum, nuk jam... Nuk jam ordu për qef, nuk jemi marë më po skandal, edhe më ki është një kësto me neve. Po? Po në kisha me thonë këti bosit, mos qohet mo me ato drejtime, me ato gishtat... Po është drejt ati? Po edhe drejt ati, po tani mundet me pesua, po din. Tash, jetu i... Jo, gjithë, jo, pa e pa është plëmën, e pa është plëmën me të drejtimin... Jetu fol, jetu fol për dy rrugë. E para tha nuk kemi artë tu me patë e tjerë, po, e dyta tha mundet me pesu. E para artë dhe me si po bohem bosht, a e dyta është që une po të kërsnaj, a vde nuk kem nevoj. Kështë që një njeri që është i civilizum që shpotuti, atëherë, pra, bënë një dialog pa ofendime, edhe atëherë jemi në regullë. Po që është dialog e ofendim, nuk është dialog. Një burë, se ta mërmanja që i forë të ndurë atyra, këtë i mërë për qef, pa shfaqe televizive, vallaj kur dush. Për qka? Lëke kam ata ka gërionë. Fisit e grimë. Nuk e dipë se përbëj i nuri edhe përdoni me kalëzu për një një ose tjetëri. Me dialog i zgjidhim këtë. Po dialogi është... Unë jam këtu që i vrej gjonat, kitesan që ka i herë momente caktume, bona kishës përshapo një shëtë gjitha.
Së është kërcënim, ajo në gjutë trupit, nuk jeni, nuk jeni, jo bre i kërcënim, ja keni njës tash këto kërcënime, bullizime, shantazhime, me i marë për gjithka, kërcënim, gjuha trupit. Kërcënim, deri sa godit, jo, ma fukë. Që kjo është ka është, është kërcënim, që kjo kuja afro është i kuja bët? Po, kësë është kërcënim, më të afro. A di që kjo konë për për hajgore, tash pëthojnë kërcënim. Nuk e du këtë dyftyrsin. Kush është dyftyrshtu? Vetëm një moment. Nuk, po nuk e marova, unë ka 7 minuta që edhe pyetjet mbas se më bëu unë janë 20 më bëu dy. Ju lash 7 minuta shihni në emision. Nuk bëna pyetje, ju lash pyeta dhe kështu japni farrëzimi atë, edhe tash më ndërpoj nuk ka mirë. Nuk ka mirë se keni marr krytë ton. Fal. Jo, më fal që të ndërpreva. E, okay. Që kjo është, që ka tala se kanë morë fjallin asë kujo, sepse po këtë e mpi aty edhe se cili po kalzohet që është ose ma i zoti ose me se më përgjithësot i mu se këta tjertë jenë këtë, unës jam. Këta e në kështu, po unës jam. Këta e në kështu, po unës jam. Jo mërë këtë jemi njëtë. Edhe unës jam e në koma dhe ju që i një unështë. Valon, nëse të sulmon dikosh edhe ti e personit që mbrohesh, apo? Po, këtë kemi drejt më mbrohesh. E, për atë arsye kështu që unë kam qef me debatu. Nëse din me debatu, atëherë drejtov të unë. Nëse s'din, atëherë kalojmë në femërore. Me femëra nuk debatoj. Kështu që i kam femërat për para që mund debatoj me to. Po, shumë bukur, po s'pa rrim që ato me realizu. E, po, atë me konë debatet mes djemve dhe qikave, po kemi debatet mes djemve mes veti, apo mes djemve me analista, apo mes vajzave me analista. Analistat nuk jenë pjesë e debatit. Unë jam për me drejtu, me bo nëj pytje, mi ju drejtu ka qysh me qu, për ndrysh unë jam baba këtu, e analistat ju vlerësojnë, ju jini për, shto, nuk kini nevoj në munges të forces, se fjales të shkoni të forca fizike, me thonë, unë jam maj fort. Se një trim në boksa është një tuc në fjallë. Po në thash diçka valon që orma, orma. Ta është diçka që orma e një burrit është fjalla. Nëse ti s'din me fol, me komentu, atëherë me boks nuk zgjidhet asgjë, vetëm me fjalla, me dialog. Po, trimnia më e madhe kallëzohet këtu me vojza. Trimnia më e madhe me vojza? Trimnia mendova me... Orno? Me guxu me zgjedh në takim, mëse me pranu takimin. Po, vojza, mi mërë ma sonë të se s'kini fol këtë gjo. S'kan lorë me fol. Jo, du po është anë dëgjë që a thasë, se këmë thëmë. Jo, ti folë thash, ti the i gjithë këto fjallë bukra. O, oh, ade, ade një, se kemi kuptu, ashtë është masë evidente që në mes të ajsit dhe të fidanit, ka diçka, ka diçka. O, po lojë mjerë dhe sot nga të regojtë vetë. Jo, kaminat, pëse për që nuk shojmë në nga shojmë. Se ndryshe bëri djeme veprime, ndryshe emision në kaluar. Në gjuën e të radhe shqime. Si? Kundështim e vejdhën, a e për vjenës është? Po, po. Si rrisi ku. Mund t'je qetsuar pak, ndoshta. Qfa luft është me Spidonit edhe të Adorës? Saj nuk din shprejet me fjall, me dialog, po din shprejet me gjëra të ku më ofendu. Po, okay. A e to nuk e pranoj, unë e du dialog pa ofendime. Po, okay. Në asë një ofendim, s'ta kom po bas, po në kom kuptu, ki ka ardhë për vëmendje, mas shumë të ja, po kuptu. Kur kom pas vëmendje, ti si kom të lipsar, vlo. Si tjertë poshtë, vetë me ngritë vetën, po ma shumë po bjanë vetë poshtë. Në ngritë, në ne. Ok, kuptova, e morra ka i përgjigje, s'kini nevoj me më shkru referatet të dytë. Pse Adoro edhe Fidani nuk durohen, me i fjallë? Pse nuk durohen? Pa? Se janë të dytë bezdis shumë. Pse nuk durohen Fidani dhe Adoro? Se kanë gjelozi mes njëri tjetërit. Për shka? Po sepse të dyve i duket vetja që janë ndër më të mirët. Nuk e kanë të njëjtin pëlqim, nuk luftojnë për të njëjtin pëlqim. E di, po kanë rivalitet me njëri tjetrin. Jo me femrat. Jo me femrat, po. Protagonizëm. Pse nuk duron? E kanë tipin e njëjtin. Po nervoz shpejt. A kanë tipin e njëjtin, domethënë te këta vrejat. Po. Magi? Pse nuk duruan? Po. Po. Unë i duroj kështu kur të folë. Këta dy nuk duron mes vete, qofse jemi të qartë. Adoro e ko këton, rrej gjyks pak këtë. Rrej gjyks, okej. Okay. Po rrej gjyks, kjo shonë të reju në bëj, kjo e ko pak ato vetën në qef. E tani, kanë edhe këton, gjelozin në mes vete. Kanë gjelozin. Parësye, po, jo një maj bukur. Gjelozi se cili maj bukur? Po, se cili maj bukur, ose që e kanë vetën shumë qef, edhe jo okay. Në bëj, por jo një dytje. Adoro edhe Fidani kanë luft për dominantë. Kush ka me dominu, kush ka me qenë ma i sukseshëm me femnat, me
mai klikum, mai dashuru, mai dashtëm pi publikut. Po mu më pengoj një gja që e tha Adora. Nuk mundet marrë dikush këtu, mu qunë kom, herën tjetër thuj këti bosi, me momentin që i thu t'i ku këti bosi, jetu e etiketu me një diçka. Çka do qofte e? Ti duket në ashta kompliment, po ndoshta ai nuk njerë po, bos. A e në regull, pas taj t'a për replikën. Po, e para, po, e dyta, une këta dyftyrësit nuk i duas pak. Sepse na jemi një ekip që funksionojme dhe jashtë edhe brenda. Eskalimet e situatave kena pas na edhe këtu në studio, po edhe jashtë. Kështu që nuk mundet mu shqu as njoni as tjetri për ne qëtësi, kështu edhe maturi, sa i përket nervave. Së mundin, as njoni me thonë, unë jam ma i qetu se os, ajo është ma nervës se une. Një, e dyta, edhe që ka përdu me thonë, edhe publikut, po edhe juve, edhe tënve, prej njerës të cilët e shprehin, nuk është rrezik. Ata që e majnë mrena, e kultivojnë, edhe përgadisin skenare për mja bodi ku i gropën, janë shumë matë rrezikshëm se ata që e qesin nervozën. E qesin, normalisht, duheni me pas kujdes me durt. Dash? Po, një amë të replik. Po? Puna është në regullë, soj përket në disa pika ka drejt, amo na kemi orë të bra, është faqit televizive, apo dhe në mësil pak mënyrë etike, mënyrë profesionale, apo kuptanë, së ta është gjithë, këtë jemi vetë, mundë me konë pak ma ndryshë, ma thjeshtë, po para televizionit të në s'kom qef me dalë keqë, apo kuptanë? Po, po, kjo është... Na, së është kom zëllëgjik të më dalë, mu të qurë, na është të në kështë, për forë së është njëra tjetër, këtu jemi debat. Në gjuhën televizive, po e spigoj shka quat kjo. Ama, shef, kjo është një emisione... Kjo është një emisione... Si jemi kop zëllëgjik, mu qunë kom. Kush është tash kop zëllëgjik? Kjo e ko ato ofendim në mena që nga fjolla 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 që dhe më thonë jetën e përdiqme, po shënjohet me kamera. Kjo është pseudo-reality, në gjuhën televizive. Do të thotë, që fse shkonit e KFM-at, kalëzën shkajnë emisionet pseudo-reality. Pseudo-reality janë emisione në të cilat njështë reagojnë realisht, duke i opë rëthonat aty për aty. Që do të thotë na këtu përshka këtë takimit, apo përshka këtë formës e qyshimi të bo biseden, ju japim disa rëthonat cilat tregojnë realitet. Kjo është realiteti, tash, sa do që mundohesh me mshefe dhe thunë, na duhe me dhonë shembul të mirë, shpesht i vetë nuk jep shembul të mirë, ose nuk jep une. Sharrojmë të gjithë aty. Okej? Po në shumë grita, nuk mojmë anë diçka me exageru. Po nuk mujmë me dalë burat mirë të gjithë, duke i ullë të tjertë poshtë, edhe duke i dirgju, si më usilë ndaj nesh për me dalë unë i mirë. Pa morë parasysha, po delaj vetë vetja jo, që po thomi mirë apo i keshë. Nuk e dim na, po delaj vetë vetja, sepse ti po dëshërën. Kjo është shpesh në qëtë situatat pakëndshme, për shemull në takimin e parë kërë ki pasme lullë, kur ti ki dashtë më usilë situata si pas te, po ta ka prishtë, kanë zirë dhe ty për i vetës, nuk ka funksionu. Këto janë cene që ndodhin. Lenit e tjere të janë të lirë, të janë vetë vetja, edhe që fëse dëni me marë në këshilë për njën i tjetërit, okej. Që fëse dëni për që të punë janë opinionistat, që fëse asë opinionistat, unë ju japë karton të verdhë, ose të kuështë që nëzirë i për emisionit që fëse të prani, po që kjo... Po, pëse në emision më bo filma, jashtë emisionit, kështë skandu edhe asëgjët, që kjo e të më pengusë, s'po me, s'po du me më për shumë drëmë. Jo, kemi filma dhe jashtë emisionit, po nuk janë për televizion. Kemi filma, kemi filma. Urdo. Mendoj se këtu kena pak gabim në shprejhje dhe ishkesh këptojmë. Për shambull dhe shprejhje, si kur njoni, thët, Zvicrës tjetëri, thët, graj kolizës, ne i kesh këptojmë këtu edhe i përdurëm si ofendime si... Apo këpëtën? Kjo është përshkak sepse për mes rjetëve sociale të ditë që nuk e hajmë shuplakën aty për aty, na në kamerën tjetër i folim ati i thojmë bërë kështu, edhe ka njësë të bo për diqmejkja si në basë të i garas. Po në momentin kër jemi ofër, kontakti fizik është pak më ndryshë se sa në rjetët sociale kër jeni se cilin shpine vetë në ashtë dhe me mjetë. Unë e kom edhe familjor zvizrës,
Dhe të mjapudh këmbet, realisht, sincerisht, është vend shumë e potent që japë mundësi njerëzve për punë, për arsimin, për shëndetësi, për siguri, për gjitha. Shumë bukur. Shumë mirë. Po pjesë e Zvicrës është dhe Vidoni. Pse zdoron këta dy? Pse zdoron këta dy se Vidoni i qik ka pëlqim të... Po, po, se shumë dyshim, ama vrejt që ka një pëlqim edhe mdogë që... Për Saide? Po, jo, për Saide në marë se kuptuat. E ka një pëlqim edhe vrejt, më thonë që e ka një gjërësi. Jo, jo, kjo s'ka lidhje fare, ata e kanë me njëri tjetrin. Okej, okay. A janë qëto përgjitit të juja që i dha detash? Ma leni përshqipje mua, po kuptuat? Jo, jo, përshqipje A janë përgjitit të juja që i dha detash? A t'ja u jap unë një verzion, po, po, se qyshe shohun atë, t'ju jap një verzion edhe ju mas ne analizoni ako mja kesh. Okej? Po. Adoro lufton për Saiden. Po. Fidoni lufton për Ojsin. Ojsi Saideja shoqet ngushta cilat shumë kanë ndikim të njëna tjetra në vendime për njëna tjetrën. Okej? Okay? Po. Lufta e të dyve është sepse të dy të shohin jo atë përzgjedhjen e vetë, jo Saiden kjo ose kjo këta, po shoqen e vetë e shohin si një ndim të madhe apo si një minus të madhe në lidhjen që pretendojnë me bo. Edhe në momentin që kanë frikë se ajo është armik i ti, apo mund të jetë armik i ti, gjithmonë e shohin partnerin tjetër si një ndim apo mos e ndim që mund të mjadhojnë. Kështu që tu kanë këta dy, sepse Adoro pa Fidonin mundet me kontrolu Saiden edhe me majtë mirë me Ojsin. Njëjtën Fidoni mundet me kontrolu Ojsin edhe Saiden pa Adoron. Që kjo është pse këta dy zdurohen. Go, Valen, të komërzi mu përshëndru, po është edhe një... E vërtet. është edhe një pole të retë që e konflejt ka gjelozi se pjështin të thamë la mu ma bo blok. Po ne, se s'po di... Po, a, që asë e... Se pun dhjesht i kërcnu më pas, i kështë i më ma po blak. A nëse unë e arriti atë sen me buhën, njëm këshu me i fërë. Amo, nuk janë këtu, është pole tret, apo... Rruj pra femnat... Dhe më thonë, pas ka dhe back front, i thojnë. Front kështu në përponin. A për qëta e pas ka këtu? Pas ka dhe lu përponin. Do t'i rruj shpe, do t'i rruj shpe amnat mirë, pro. Ta ka në si në shumë. Po vjetë në mirë. Ju lutëm, ju lutëm, që t'jetë në atë. Ju lutëm, i ke bërë në vjetë, të mbës. Fidan, që të co, që aki. E, urna. Jo, se anë zdejshtë të më thonë, jo. Zdojshtë të më thonë, gjo. Jo, veç më Ja kemi që lupa ka shumë sa ide? Për djemët? A nuk e u për djemët? Ajo, Gjoria, që është prej i këtë, do femë në? Jo, unë se ndje fare këtë gjë, se unë në kam shprehur që nuk kam asnjë lloj pëlqimi dhe nuk më ndikon fare kjo gjë. Ata kanë të dy diçka personale, diçka që kanë ndodhur jashtë emisionit, jo me negocat këtu. Jo, jo, jo. Të lutëm, të lutëm. Arsye në din ata që nuk e shpjegojnë. Hajsi? Nuk më nduru njëri tjetrin. S'është diçka që. Unë thashë atë që kisha për zonë, unë thjesht mendoj që ata kanë atë që kush është i pari këtu, si që tha, si që thash dhe më përpara. Zbesoj se kemi ndikim në gocat të këtë pjesë. Kush ka marrë takime për djemë dhe deshë tash mas shumë ti? Mas shumë ti, veç ka një e kush ka marrë për djemë dhe mas shumë ti takime? Veç ka një e kina për me. Adhurimi. Pse? Se ka dy. Pse? Jo, adhurimi veç me magre. Ka dy takime. Shumë respektu, shumë takim. Jo. Kjo është se të nuk po krejën armiq. Amo veç pak se... Nuk po krejën armiq? Jo, amo po është të ndohë diçka që edhe po në alen, po mu personalisht po më leni poshtë, ta është po du me caktu një veç pak, a dhënëm se kam e ty. Edhe ju qika, ku më keni po mu një dit, ose jo analista ose ti valon, kur më keni po një dit që këmë thonë, une boj, une kështu, jim të regu. Vetëm pak tash, apo flam, troli pak tash, edhe ose... Kur jam shprej, kom rrej gjëkës se unë jam qështo, unë jam qështo, unë jam qështo, unë jam qështo, unë jam qështo. Kur i kom kësi me di diçka që kom thonë, unë jam kom këto, unë kom ato. Hajde të regonim se këti ta shumë t'ju këshira dhe analistav edhe diko një. Për dit ka bon që dy dit, po vetëm pak, ka kom mundësi. Unë s'kam kur gjë kondër tina. Unë s'kam pas as jash as mena. Unë kom pas kondër tina që mu ka drejtu me dy shpreje që nuk i drejtojnë as një njerit. As njëve të deri qëtoj, jo vështina, pa as njëve si kom drejtu mba të shpreje. Edhe unë jam një tip shumë i ullët që si lijoj ato. Kynë është tip ekskluziv një shingrot që nuk e përcakton vetën,
çka fol, çysh bën, i ka ato reaksionet e veta, unë jam ket çetër pip. Unë dal pi kontrollës, kur të arriti maksimumin, dal pi kontrollës, sa don pi mishit e pilkurës jam. Kështu që po do të shumë kur të mos të mos të shmir me dal pi kontrollës. Unë ndjeva i ofenduam, edhe pse unë nuk e ofendova, kjo është vetë debat u bë. E unë u ofendova. Tash unë po dal gabimi që unë ja nisa, unë e bënda. Tash unë nuk e di edhe pe analistav se çtu jeni, doni më kshir. Unë vetëm pak te ofendimi por nuk reagova asgjë. Te ofendimi por nuk reagova asgjë. Ju prita që a kryve. Nuk e kryva se ç'është po mlane tani. Po ti deshesh me. Mirë, okay, vazhdoni se mani pro. Do të më mja kthe. Ta jep vëllau një këshill. Ta jep vëllau një këshill. Jo, ne po ta. S'desh ta nga ti asgjë. Mos u bë nervoz se tha je shpreh ndryshëm ofendim ose me eksplozivitet. Po jo mos ngjeshe ti para gjeshe po shumë kur po bëhesh nervoz. Si kur po bëhesh nervoz. Po ne bëna se blej këto, ta blej ato, ta blej. Po normal, si mendon ti? Po normal, si mendon ti kurse ju jeni çeto dhe nuk i thoni prit pak stop, çfarë thave ti tani mirë? A ofendove që personi përpara? Po do të më nis. Do të më nis, jemi 3, jeni 3 vjet edhe ju këto. Po as nin, kurse nin ti aty ngat na. Jo ne ni. Edhe deshta me prit nga jo. Po kur e bani dytën, atë non intervenova. Edhe kom drejt me intervenu me mbrojt veten. Përderisa unë nuk e fola, përderisa unë nuk ju drejtova me një shprehje këtina, ose mja përsërit dytën shpreje. Okay. Sa atëherë do kisha thonë, gabimi im është se ne ofendova. Edhe do të thonë mund të ofendoj, s'të ofendoj, po. Po ti më ofendove me dy shpreje. Mos ashtu. Unë çona është drejta jam, çona është karrika jam. Pa ne hajde afro. Hajde sa afro. Ne e vazhdojmë bisedën. Territor. Sa çona që çona. Vetëm për plazë. Je, që kur gjon nuk është iniciatori fesati që ka nxitsi. Sa më bëk të skena. Hajde, hajde të afro, shka. Në të rritet personal, më më afro. Kur shta që po të afro, ta po qona, nuk ta të afro na me dasht. Nuk ta të afro na me dasht. Nuk ta të afro na me dasht. Ta unë e qona. Një zë po qona, njëri. E ti tash një e si me thonë, pide si gojnë ti tu ha, kish ketë zafo. Hajde që në në havon, mush. Ka dalë, zës pa qënë kërë të në havon janë. Me sa ta gjishta, me sa të, apo ti mu së beqenë. Ma shumë interesant. Që je burë, fojnë. Jo, ma shumë interesant për dy mendimëm, se u bonën njajtat. Pa, vajzat kanë vrejtje, një së fileni me full, pa. A më një milion për temi ju nëherë. A më në tash me full për temi më ka temi. Ndroni i temi. Ja u pun lezetin takimit. Po, me ramë, ata. A mund të flasim për takimin se u bë shumë e lodhshme kjo. E morën vëmendjen e tyre, kaq dëshën ata. Po. Të lutem, s'e marr për vëmendje, se s'jam të bëj. Prapa tu marr vëmendje. Jo, jo, më nuk ka vëmendje. Të lutem, pak fol diçka që duhet, mos u fol për vëmendje mua. Vjen mendimi jot, fal. A të flasim për takimin? Po, flasim. Okej. Takimi është shumë i bukur. Jo, takimi më pëlqeu. Shiko, unë mendoj se Adhurimi ka një pëlqim për Saidën, po me sa njofë Saidin, e shëfë thirë si shok. Edhe të gjitë pytje se unë kisha që ta bëra herën e parë. Si? Të gjitë pytje që të bëra të herën e parë, sa njofë Aisi dhe e ditë të do të kështë pytje. Oke, e kuptova. Jo, thjesht mendoj se Saidin nuk ka në një pëlqim të madhë. Nuk ka, po për takimin, falem jo për pëlqimet. Takimi mirë, shkoj, mu më pëlqen Adhurimi, së mënyra se si mendoj. Pëlqen? Jo, më pëlqen mënyra, se këtu kesh kuptohen. Jo, është po kesh kuptohen, tha me pëlqen. Jo, jo, më pëlqen mënyra, jo, se si me ndonë në takim, po flasit për takimin. Apo jo? Po, takimet jenë baza e këti emisioni. Ti qëfse do me pas një bazë të mirë të emisionit, ty të vynë takimet mira, qëfse Adhurimi qenë ka e që po afrej ka takimet mira. Jo, më pëlqen mënyra se si me ndonë dhe si argumenton, kur është në takim, e kisha fjallin. Jo për pëlqen jo për vete. Ja. Tell me more, tell me more. Jo thash bre ka deshka po këtu. Sun po durohen ish. Çto? Vlorë për takimin? Takimi o kon më shumë shoqëror kështu. Mhm. Ashtu e kom pa unë edhe adhurojm shumë e asë romantik ishim me atë lule. Se kom ditë. Ishte pak takim botanik farmaceutik. Botanik për lule, farmaceutik për ilaçin. Shumë interesant të kënë a i takimi të rrë. I hodhi pa kunjat edhe a i. Se si tha që të fjallë, po tash më duna me të kujtu? Po, se më vinë me vënesë. A, dhej, që gjithë natën një të pi, me dhonë mendimin edhe për të vinë me vënesë. Takimi më dukë i mirë,
Po mënej adhurimi u konë shumë ma nëse kletë më ka duke sa ideja se sa adhurimi. Adhurimi u konë shumë rahat, shumë mirë ka full, ko pëlqim, edhe sa ideja nuk tham që s'ko pëlqim, de i fel fel e ko një farë pëlqimi, dëvëgjën, po janë, është kjo shoqënia që t'len pak, ju bërze s'ko ka ju se s'është i mirë, edhe shoqënia pak mënët me të në rumenën. Bashpikështë që ke pyetje, thashtë sa po t'jetë një këtë mëndimet? Ama, mirë u konë, nuk u konë keq, u konë shumë rahat, aja nuk u konë, nuk u konë kun, kje, që ja ka jep ato për alergji, për derisa aja zgjidhe adhurimin për noti të dërës, edhe adhurimi u dosh me bo dishka për mos më duk rezervë. Nuk e dina dhe zgjetë të adhurës. Halal, është talen, duhet me bo që është. A tha gjatë takimi që të zgjodha për shka këtë adhurës për noti? Jo, këtë adhurës duhet t'i le kohë që t'a shofë, se do ndryshoj apo jo, kurse adhurimi më në zgjodha se pash diqka ndryshe, që kishtë ndryshuar shumë në episodet e para, edhe për këtë gjë. Pasaj, sa për pjesën e pëlqimit, nuk mund t'a shprehe me një takim. O, dhe më thonë, kemi me pas takime tjera. Si dihet? Nuk i dihet, super. Deri sa dhe busqeshe gjatë takimit, ku tha, qështa? Saj keq. Tha, po do me nxerë takimin e dytë. Andikon, a mundet me pas dishka të sa ideja në këtë sezon, deri sa është me një shoqe të ngusht këtu? Një fjallë e urtë populore thotë, nana, gjithmonë, e dinë kënë e ke shokë të vërtetë. Thotë, fëmija, gjithmonë e dinë kënë e ka kushri të rejshëm. Edhe shoqja e dinë saktë kush është dashnia jote e vërtetë. Kështu që, dirisa ta kenë këta njona tjetërën, kam e qenë problem me i rejt dikush ose me i mashtru për punën e emocioneve e tutje e tutje. Mendoj që i penalizon pak vajzat, duke marrë parasysh që përfundon me dashuri apo jo, çdo raport është dashuri në vete. Nuk duhet bashkë se cili raport me qenë dashuri, çka diun, idilike ose platonike ose çka pëjthojnë dashurisë. Në 700.000 mënyra dashni ka gjithfare. Po edhe dashuria shoqërore është një dashuri që vlen shumë në jetë. Me krijush dyrë treja, shoqëni tre, edhe njerës tri, kudo që shkon, është mirë. Edhe kjo më duke që pak i penalizon, duke marë parasysh që njëna tjetërën gjithmonë e kajnë pod edhe antipod. Problem është. Fajmë djetë. Dash? Pa, ta mërë mene që kom e shku sezona pa pik emocioni prej sa ides, dhe sa është në njëtjën emision me shoqën e vetë të? Jo, unë nuk besoj që prish punë pjesa pësa është me shoqën e vetë. Se normal, kur njëri e ka një pëlqim, vrejet edhe në mimika, po kupten, për dikan, kur ka një besim, ose një vetë besim. Te sa ide unë është të dikun shumë është e sigur në vete, edhe nuk është ashtë shumë e letë me bo një hapë, qatë shumë shpejta, po kupten. E njën vetën pak më atë ngritun edhe banë shumë një lojë. Bozë e misionit që këmë po mrana këtu është shumë lojta ora, po kuptonë. Nuk është që e shprej na i pëlqim për dikanë edhe që vrejet. Të është... Nuk ka asë një pëlqime për asë një nga qunat këtu. Unë po foli... Së po të baj pyrje në ty se së pëdi, në ashtë të edhe ma mirë. Unë po marë përgjigjen. Po, nuk kem të bo pytje. Po thjesht, masa e këmë po në bozë në mision, nuk ka dhe rritashtë. Ka loj-loj rrugë më rritë dhe të zemra njën i tjetërit. Ka njës të cilë zdinë me të kalëzua së rrugën ose se kanë shtruat rrugë që edhe për marrë dhe të zemra tia i vete ka burë rrugën lëmsh. Ka njës të cilë s'ka nevoj me burë rrugë veç me një pullë, me një buton, me i sust, i agjon zemrën edhe. Unë mendoj që të sa ideja është kjo dyta. Sa ideja mu më është veç me një dishka me befasu, për ndryshe nuk është interesu në me ta tregu në i rrugë se qysh më rritë dhe taja. Sa ku mujtë me paune, edhe sa ku mujtë me kuptu, pak a shumë dhe këto. Shtu që ka me qenë gogja shumë e fështirë, jo për këta djemë, po kushdo që të vje ka me qenë shumë e fështirë, me pas dishka të sa ideja,
me mënyrën se si është pra që i deshte. E ka... Pal që po të analizoj vesh ty për momentin sepse ishte takimi jetë, ndërkohë do t'i analizojmë edhe të tjertë, se sa ka më konë zërë ose sa ka më qenë letë. Pak a shumë dhe me kuptu dhe djemë se të me kuptu dhe lojnë, a kuptonë, dikush më konë edhe i fuqishëm, nëse ka shumë pëlqim madhë me pranu edhe lojnë, a kuptonë. Pra pa e të me shku në rrugën e vend pëlqimet e veta. Nëse a e femon lundi diçka, shka, që shumë interesant është të pjesa të unë, në ashtë të mund ka ndodhë, ka pas lejtore, po ma shumë atë arrit pëlqimin, edhe ma shumë kënë insistua, po kupton? Bjenë në atë butoni, po, në atë susten. Se ndoshtë atë njëtën loj ka mujtë me lujtë, edhe mas janë shoqë edhe mujnë me diskutu. Kom shku shumë poshtë, dhe me thonë. Sa me që haj, që thëj ka i haj, jo. Sa me që haj nivelin e lojës. Por, ndodhë një buton aty tak, na po shojmë që dishka ka ndodhë të fidonje të ojsi, edhe po mduke që ojsit pak i ka dollë loja për i dorës. Valet. Qeni, mama. Qysh? Jo, nëse bën me full diçka. Po, veç t'ja bëj pyetjen. E bukur është kur del loja pidorës. Ajo është loja, nuk unë mendoj që na të gjithë e kemi ka një rol. Unë nuk mendoj që nuk muj me qenë të njëjtit njerëz sikur jemi me nonën e me babën, sikur jemi me shok, sikur jemi me të dashurin, nuk jemi në ata. Në tonë role të cilat i bojmë për njëri unë që e kemi për balë dhe ishë fare normale. Nuk mendoj që na duhet me u frigu pri asaj. Për ndryshe, sa i përket sa i des, jo që ajo, ndoshta oferta brenda që e ka në emision nuk i konvenon, edhe ajo kërkon diçka tjetër, ka mundësi, por na nuk mundëra me zërë, mi bo që me pëlqy dikon. Normal. Normal. Urna, drilon. Të full, lidhje pak me takimin e adhurimit me Saiden. Takimi ishte shumë i mirë, po mendimi jam që e kom kriju, mendimi jam personal që e kom kriju për Saiden, është kjo i bën takimet, është shumë serioz në takime, është shumë e... nuk e di, apo kupton? Por, mendimi jam është që Saidja nuk ka pëlqim për asnjë djalë këtu, për arsye se kjo dikon kërkon. Kjo kërkon dikon. E kërkon dikon që më kon më e mirë se vetja. Më e mirë se ajo. Se Saidja. Me karakter më të fortë kërkon dikon që është më e rëndësishëm në shoqëni. Ai mendimi jam është ai. Apo kupton? Besoj që Saidja ku më pas ne pëlqim diçka shumë për adhurimin ose për herë të parë më ka pëlqyer mendimi jot. Realisht. Respekt. Po, se di a ka me qenë mas ne ajo që ka dënë, me të vërtet. Mundet me qenë dëshia jote, po se di a mundet me qenë që pëse të janë vetë ndosë vetë vetë, standardet e lartë, atër ti nuk jetu lypë dëshuri, jetu lypë pozit në dëshuri, apo pozit në shëqëri, që i thojnë këta to live in a high hill, me jetu në taket e larta. Vështirë për të gjetur këtu, apo? E vështirë për të gjetur dashurin, sepse nëse me të vërtet gjithmonë të në tonë që do të bënd të ljumë të rdikur shështë me i pozitë matë naltë. Spo marri me emën me dishka. Përfundon e pak noqën, ndoshta të mirat materiale, bukurit që do të rëthojnë në atë lidhe mujnë me qenë, po do të përfundon e pak noqër me dashurin edhe metën. Po pjesë materiale po nuk është nuk është nga mungo, dhe tani, shumë... por... E shë vetën dhe një farë niveli, normalisht që kërkon që personin që kënë kratit ose në një nivel me ty, ose pak më lartë. E kupto, nuk mund të kërkosh në nivelin tënë. Dhe përderi sa, ajo ose shefas këndë këtu... Nuk e shpjegu që ashtu? Si, nuk e shpjegu në kështu. Ndryshë tha. Jo, e shef, do di kë që tjetë më lartë, tha. Kë e spjegoj ndryshe, unë e kuptova ndryshe se qka qenë ka duke kërku sa ideja, ndërsa jo, ti tha po pajtona me mendimin tonë. Po, sepse unë këshu e kuptova, nuk e di, se ndoshta edhe s'kuptojme, po. Arsimor, profesional, etik, apo në cilin flasë? Në të gjitha aspektet. Po, okej, okay, është... Ajse... A në njefë personalisht gjithë? Jo, në fejotë. Ajsi, unë po të atë mënim për Saidin. Unë, nëse flasë personalisht, për vetën, unë nuk e këshyri një femën, qëfar nivelli konë në shkëllim, qëfar nivelli konë punë, apo këpëton. Nëse mund për qenë ajo femën,
Nëse më do këtë e bukur, e përstatshme. Qatë përqenë të të një femër që në takimin e parë, për shambull? Të një femër e para është bukuria që nërmolis e del për para. Edhe e shërë si është e bukur, ti, e dita është sielja. Ti mund të kesh në kraj një femër që ka bukurin paka shumë në njëti nivel me ty. Më kupton se nuk mund të kërkosh një femër që mund të gjuhet nga shumë meshku shumë më të mire. Kupton se nuk i ke shancët. E pse sot niveli financiar? Femrat janë shumë të bukura, po për momentin ju këtu jeni gjithë bukura, po më e veçantë më duket Lora se rrin gjithë të buzqesh. Unë nuk po i ndaj, unë po them se si. Jo, unë po i ndaj, mos i ndaj ti. Mirë, veç se. Ai ti s'bën ping-pong. Çat vjen e holl, se shpesh po e japim emrin që momentin kur thu. Momentin kur thu, ta definoj qartë që mos më u kesh kuptu, nuk i shansë, kur ka mashkuj më të mirë, nuk i shansë të i femën, pëse kush me nënë që jenë mashkuj tjerë më të mirë se sa unë, ose se sa tjetëre. Këta së qëpësit... Unë ju drejtova Drilonit, e kisha fjallin për Drilonit. Tash, hadë pas ka mashkuj më të mirë, kush jenë ata mashkuj më të mirë? Në kohën e sotit, ai që ka lekun. Ska lidhje vetëm. Sepse për ndryshe bukurinë mo nuk kem çysh me definu. Përpara është definu bukuria të ngjyra lëkures, të pamja madhështore ti atash, është sportiv, ka makinë me mirë, ka ato ka tani marr veten dhe Drilonin, të dy kemi një diferencë shumë të madhe. Po, sipas teje, po. Po, nëse unë shihem pas, unë nuk e kemi diferencë. Si? Ty, çfarë diferencë ke me Drilonin? Sipas saj. Sipas meje kam diferencë, domethënë jam një femër që bie shumë më shumë si unë nuk e shoh veten me një mashkull si Drilonin. Drilioni është i pashëm, nuk është i. E para njëri është më i shkurtër se unë. Por i shkurtër është. Ajo është se ne përshtatemi në grup, po nuk kemi ndonjë lloj diferencë apo kuptoj. E treta, me sa di unë nuk merret me ndonjë punë. E më pas e katërta flet pa lidhje. Te puna është problemi këtë. Po patjetër, nëse unë punoj dhe kam të ardhur apo çfarë mjaftueshme, patjetër që partneri im duhet të ketë ardhur. Si pamja nuk ka. As nuk diskutohet fare. Është aktor djalë, si pamja. Unë do mbaj edhe burrin tani. Apo ti marr burrin dhe të shkoj ti lej. Kryesisht puna. Jo, jo, djem, mos hap di guhen. Mjekra deri në tokë, po nani. Ngoni. Ngoni se lypin siguri. Sikur se është lypin siguri përveç bukurisë dhe përveç fjalëve tonë la çu afroj. Lypin edhe siguri financiare. Ka lidhje me materializmin kjo gjë. Ka lidhje, çu s'ka lidhje. Jo, nuk ka lidhje. Po mira, ai se kishë marrë një djalë që punon kamarer dhe jo, nuk e kisha 300 euro. Nuk e kisha marrë. 300 mijë lekë si thoni ju atë. Jo, nuk e kisha marrë. Po mirë, nuk punoj kamarer, po. Nuk. Jetesa është shumë e shtrenjtë. E kupton, un vet punoj, vetëm mbaj fëmin tim. Dhe nëse un kam fuqi edhe i kam kratë të mija, këmbët të mija dhe ja dalë në fund të muaj që të kem të ardhurat mjaftueshme, të hesh qera, të hesh ujë, drita, shkollën private të vajzës, të gjitha këto... Të paguan qera, unë s'paguaj qera. Të gjitha këto... A ban një pytje? Po. Po nëse për shembull është një mashkull, si Drilioni njëjtë, me pome, me trup, me... Po me kushte, financiare, me biznes. Jo, prapë se pranon. Prapë jo. Jo, se pranon. Nuk ka lidhje vetëm me lekun. Unë thash total si paketë, apo fëmijët të tu janë përgjegjësi të tu, apo. Nuk ka të bëjë me. Po edhe unë kuptoj atë pjesë. Ai thosë se ne nuk e kemi mendimet e njëjta unë. Unë thash nuk e dua. Unë po pretendoj shumë lart, po të paktën të ketë një nivel me mua. Kaq. Po mirë, na trego ti çfarë leveli ke që ta bëj edhe unë nivelin tënd. Niveli on shumë mirë je. Çështu më kanë vesh me pas parë, çështu je shumë mirë. Po dallon pak. Kur i ki pare tani vetë njëri ta leni përshtypje e matë bukur, apo këpëtan? Ja, ja, që kjo o ta garantoj? A i sa do pare me pas, kur kapi gojnë me fol, po një jam, i ka një paret. Jam, nuk më kënë dëgju mu të fol. Po sështë mu, sështë mu, sështë mu, sështë mu, paramendon, e paramendim. Gjinia femrore ka shumë kushtë, ndërsa ne me shkujt i lypim vetëm dy gjama. Qka lypni ju? Vetëm besnikri edhe mbështetje të rrugimit të co. Ajo është tjetër. Ti lëvish dy gjona? Ju sa besnik jeni? Ti lëvish dy gjona? Po. Mfal që po them, po s'është vërtet. Ju sa besnik jeni? Po shumë vërtet. Primore, tani janë sekondare për të cilën di jetën e përditshme. Kur më ke thonë këtu në emision, valon, cila femën mendon që mund të më çën besnike ose mund të më çën që më ofron dashurinë? Jo, jo. Po më thejë se je se ani po ku ti parë është. Mo dokë bukur, ai shikim ajo kjo, ajo ajo. Po thon me shkujt për të xoma rrymë. Nuk i kërkoj femrat të bukura. Besnike dhe mbështetje. Okej. Merra si shamoll Vlorën, besnike dhe mbështet.
Po mere na i shambull tjerë. Po, tës pe mere shambull, tës pe afrojë glorës. Shambull X. Po jo, se a shumë shum vojzë e mirë. Mosh liseni por. Shpo thëm këtë, shumica mosh liseni por bukuria. Ta, po shpo thëm këtë, po ishtë pëmën bukurë dhe qatë. Ja, ja, bukuria vyshket se lëkua plakët me kalimin e kohës. Po pra po, në fillim ti qa shef? Po ngom, në fillim, vërtetë është të rejtë vërmandin bukuria, e personaliteti dhe karakterit bën ty më qëndru të ajo falë. Për ndryshja bën smash next. Dako? Po që thua ma, ju për shpi do një gratë shumë të thjeshta, shumë besnike, të rrinë në shpi, të rrisin kalamajt, ama në lokal këshifni. Jo, po ti su e pak, këshifni lokal. Po fletë për shifni lokal, po më shpi kohë pratane. Këtë ajë se nuk përmëni me kuftu. Na, dhja moshkull besnikëri në kamë. Po mos thuj pra, kërkojmë vetëm besnikëri. Lutë e majse. Një moshkull që e lyp besnikëri të një famë nuk është vetë. Dhe vëtë ajë së hjeqë besnik. Ajë dalëhet edhe... Najt, ne? Faleminderit se u qave isha pak për ty. A më jafë si mund që shëmë jetë privatë? Po do më thonë, e lypin besnikëri. Thonë e vetë që më komë një lidhje. Edhe moshkulli që lyp besnikëri nuk është vetë. Do më thonë, a i banë ato sene, a i ti jep ty e të paragjikon ty. A vëdhenë si femen. Normal, e mi. Qashtu është? Na e dim sa femat jënë zonë me, po ka pak edhe kështu e lojnë kanë i dritale hapër. A, ty falë për ato tua që i kënë zonë ju për të. Femat janë shumë më dalim se moshkullit. Po të garandoj që unë jam ka una e femnave. Shumë më besnik janë femnë se moshkullit. Edhe një pikë. Miliona përqen. Edhe një pikë përqen. Nëse ko siguri. Aj, si, se s'kom qore pa e bo. Që kjo është e kjeqë, ja, se femna petë thëtë, ju nuk është puna të poret. Një farfurë me është puna të poret, se dhe një moment tha nuk e du, nuk unë përqen drilluni, nuk e ko qëto, nuk e ko qëto. Po kure po që, do më thonë, fjollë të soj, jënë të interpretu keqë, tha unë e kam thmi, që kjo është keqë. Që kjo nuk unë përqen asë një pikë. Qëfar thash? Unë jam të fullë. Që kjo është pak e gabushme, nuk unë përqen jesh. Që oj, së më të këtë bukës. Qëfar thash? Po që the, ti the, unë nuk unë përqen drilluni, nuk kopo, një përpore, po ne se që ajo përmore, po hajnë. Nuk më përshtatët mua. Nuk përshtatët, unë jam të fullë. Kina një kesh kuptim të. Se me një unë jam ka fullë. E sa paraqitja nuk unë pëlqen e kësisene. Po kure po që fjollë të sojen të qos gabim, aja tha unë e kam thmin e edhe na e kina që tjetë, krejtë femë në të paguina vetë qëro. A për kuptem, po thjesht nuk i pëlqen kë, asë një pikë si pëlqen. Sun për pranën me thonë është i keq, nuk unë pëlqen, po gjithë të fullin me rezerva. Se po mendon që është i keq, së është në shijet e ju? Se aja fullin me zotë vëgjë, tha i keq, po tani e ndryshëtën, jo paraqit, jo... Ti kesh ti e ka ti më i keq? Jo, unë e hitë së këshyrin paraqit jetë një moshkë, nuk unë me interesa. Molal, e po të bugut, po... Nuk ka lukje fare, shiko... Unë, pjesën e fmijës, unë falë një sekon, mund t'i përgjyshë e bërë. Ku të ndryshën ty, se je marun për atë punë. Nuk kuptuat ku gjokë të falë një tre parë. Unë jam e lumëtur me këtë jetën temë, edhe nuk jam materialiste. E kuptuat. Se s'kum po si jetë luksit që me doshë luksin. Apo kuptuat, Adara? Dojnë me u përgjyshë ajë, si se pëndjete. Pjesën e fmis, unë nuk e përmonda sepse po mu menin fjallet kesh. Mua s'mi intereson farë si menin fjallet, se unë kam endimet e mija dhe kujt i pëlqenjë në regu, kujt si pëlqenjë se kam problem fare. Unë pjesën e fmis e përmonda për pjesën e... Që duesh më përkërdesë? Po, që ja dalë vetë, më thëmë të këshpenzimet. E, që është të këja, nuk i aftë më mojtë mu. Po, mi përra, unë i kam të të parime. Po, normal. Për parme, ju aktualisht, së skofë, mos janë gjithë. E dionë që për fullë për tarnës. Se di se kam gjithë për tarnës. Kur skofë mi, mos janë gjithë? Më po thomë, ajo e tha një shambull për talmet për palme. Po dhonë për talmen fulla, unë fulla për qëtash. E kjo i tha aktualisht e bomi. Kofmi. Kofmi, ajsi. Kofmi, o. Te këpillu një pasporit të një hajtë për të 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 kurse gratë dashurohen në atë që kanë dëgjojnë. Dëgjojnë. Nëse dëgjam, energjia mashkullore është energji protektive.
energia femërore është energji dhuruse. Një femën, e cila është femën, kur e shef një moshkull për ball, e shef potencialisht si babën e fëmijut vet. E kur e shef aja babën e fëmijut vet, edhe duhet me mënu që atë fëmija jo rrit më bark, ja jep pjesët e gjakut vet, e pi trupit vet e rrit, a i babë duhet përqeni zoti me rrit atë fëmi. Kur flasin vajzat për nivelin, ose thojnë nuk i përmbush kriteret, ose ate, ose këte. Një moshkull për me kërku një femën, për me bo potencialisht partnere, duhet më spori mi pas kushtet për veti. Me majt vetën e vetë, pasta e mundet me majt edhe familjen. Se ka kaluaj e kohë kur në ka majt baba, nana, edhe grunë, edhe fëmin, ose vlaznit për Zvicre. Unë e mëndoj që sa tjena në këtë shekull, që na duhet në mbas pari me majt vetën, pasta e me qenë dim për partnerin, edhe me rritë fëmin e vetë. E kena keq përdorë këtë barazin gjinore. Mëndoj se gratë sot po punojnë ma shumë edhe po fitojnë ma shumë. Tanë kohën duke dasht me qenë të pambaruna. Kurse gruja biologikisht nuk është e marume me shku me punu, plus me fitu, plus me anë shpi, plus me i bo pun të shpis, plus me rritë fmi, duhen mu da përgjegjësit. Gruja duhet me punu nëse ka kohë të lirë. Gruja duhet me punu nëse i ka fmi të rritën. Shumë. E jo, me dojmë mos, unë nuk di pëse ju vjen keq juve burrave, kur ju thot që ju duesh mi pas kushtet ti, që me më pas mu. Normalisht ju duesh mi pas kushtet, se jeni biologi mashkullore. Mashkulli është ai i cili e mbulon një familje. Na pajtohemi, po jeta ka batica dhe zbatica. Na po duhet të thonë se shkurvim të batica dhe zbatica. Duhet mi kalu bashkë. Vetëm fillimisht duhet me ditë që qaj djallë është u ardhë për një familje. Qfar familje? Qaj djallë punon filan punë. Qaj djallë ka filan preokupime. Valojnë edhe një burë i cili shkon për natë e lumë bigjaz. Merë drogë. E tjera, e tjera. E tjera, e tjera. Asë një vajzë me men kry nuk e martan. Përveç ato që jënë binë në bukurinë e moshkullit. Shumë mirë, ka jetë abaticat, zbaticat, qëfë se mund është me partnerin, okej, po në shtetet e perëndimit, në shtetet demokratike janë tërgullu në këto gjana adim. Ata që jetojnë jashtë, paka shumë e dinë se shteti përkujdeset për nonat e vetme, shteti nuk përkujdeset për babat e vetëm. Ata që thë Antigona është ashtu. Do të thotë, nonat cilat rrisin të mi, nuk përnojnë, duhet më kujdeset. Në varët nga ajo, se nëse na kemi dalë për shemë, unë jetoj vetë në Gorbet. Në Gorbet është një jetë shumë e fështirë, se nëse punon vetëm një njeri, së më bon asgjë. Kështu që do të punoj edhe bashkëshortja për me post një rrugë, për shemëll, që do të mbesi, për kursime, për ferie, për me orën, për shemë, për kursime. Për ndryshe, vetëm një person nuk mund të bëjt diçka. Vetëm një person e ma një familje, letë ja ta. Nuk mund të bëjt, për kursime dhe bëjt se pak një tërsa. Dëgjom, psikologjia thot, nëse do me ditë ti se kush është ai njeri, kush është dikush, duhesh me apo partnerin. Nëse s'ka partner, duhesh me apo shokt. Që ti me ditë kush ishte ai njeri. Se na jena mesatarja e 5 njerëzve me të cilët i kalojmë ditën. E tash ti nuk mundet në vajzat ose djemt, shumë e letë është për juve, kur thoni ju, valla një kja vajzë, nuk është e moralshme edhe nuk është mrena konditave të mija. Pse ju vjen keqë, kur thot një vajzë, valla një këtë djallë, nuk funon edhe nuk është mrena konditave të mija. Edhe ajo është keqë nëse tu thumë fillim ti... Unë nuk merë keqë në tiku, unë e për veti nuk punaj. Unë e deshta më ndëllit pak në më habetin që na si djemë që jemi për shamë këtu në emisionëse, edhe njëtë në raole, më përgjësi, kemi aftësi për punë, jemi taftë, apo këpëton nuk kemi në ejtë smundje shëndësore. Kur ma te për nuk ka pas nevoj për punëtorë se shëtë? Kur ma te për nuk ka pas nevoj për punëtorë se shëtë? Me undërlidhë për me qeni sukseshëm një jetë,
nuk duhesh vetëm me punu. Nuk duhesh vetëm me punu. Duhesh edhe me mas pari me amajt premtimet vetes, mas ne dhe tjerve. Edhe nuk është marre, nuk është marre, shumë interesante. Dëgjom, nuk është marre, nuk është marre me e vlerësu veten. Okay. Me thonë, unë meritoj më shumë se ti. Kemi minuta caktume, e di që kjo temë nuk shoset kur dash. Shumë mirë, unë mbështet në këtë fjallë të andikonë në që tha deri tashtë. Po kuptonë, pëse s'ki dhe shka ndryshën tjetër sen. Vetëm se unë kisha thonë përgjësi për djemët, se unë mu i me mora dhe shemëll, po kuptonë, pëse është puna për me mora nëj shemëll tashtë. Dhe të me kuptu një arë dhe për gjithmonë që dëhët me punu, me punu, me punu, me punu. Edhe me menu qka i të punu. Po, prapë se prapë. Edhe nëse i të punu ndikon, nuk do të thëtë që ti të tjesh gjithmonë punduri ati përsëne. Po shkom punën me një punë, mësën dishka për esaj pune. Po folim përgjithi për djemë se të vojzat nuk është pa tjetër me punu, apo kuptonë ajo. Pse gjithmonë një vojzë ka që me pos një person over vetës që aj punën me diçka, edhe me rri qatëmin të shpia, pse me dhanë hapsirën që e thanë diguna, gruja punë, shkreta atje me punë të veta, punë këtu të shpia. E merë një moshkull që punën edhe vjenë nështë e thanë këtë gjanë që ka punu dhe një maherët. Po, ma është këtë me posë kulturën gjithmonë vetëm të punë nësë asë gjënë tjetër, në këtë botë s'ka. Po, një punë sukseshme dhe të më konë edhe arsimimi denjë, me ndaj se nga aty fillon. Po, ti, si të mësosh me punu, vetë puna... Kemë nevoje për punëtorë që farë dolloj... Puna e bje puna, po këpëtën. Industria. Fillon ka marja... Pa, e nga këshim ujtë më nëjë gjithë natën, se zesh, po, koha është, po mu më duhet më shku në shpi se kom i la e në që tash maqin e teshave, ka ndësh, dhe sa ta si bëllemi, ku marru, pasulli mu ka dje këtë natën e mirë.